Ndryshe. Deni jemi rikthyer sërish në studio me mua. Si duket, ndjen hallin dhe shqetësimin ton dhe dikush miku i tjetër dhe i. Më mirë mos ta shprehim të gjithë këtë këtë mërzitje që kemi brenda shpirtit për incidentin e ndodhur atje. Mirë, ne do të flasim me shokun ton, mikun ton, Isli. Është një djalë, Isli është ai djali. Jam Isli komplet. Ti je ai djali, ta gjej kështu këtë fjalën. A ka, cila është fjala më e ëmbël dhe fjala më e bukur që ekziston? Mos e thuaj nga mendja as nga zemra jote, gjej në skalet ta djali. Po skalet more, nuk kam skalet. Për ty unë nuk mbaj skalet. Isi, unë e di që ti mund t'jesh i zënë për momentin. Po, unë jam zënë me ledjan. Po pse je zënë me ledjan? Jemi zënë sepse ne duam të arrim shumë lartë. Është një garë mes nesh. Më thënë, ajo sot duhet t'imi shumë mirë këtë javë. Unë thënë, po ke shumë drejtë, duhet t'imi akoma mirë. Pastaj ndjen nesër me thënë, duhet t'imi akoma mirë se çlam që do ishim një ditë përpara. Nuk dim ku shkojmë, më lart tek. Po mirë, se duke marrë parasysh që natën e fundit, episodin e çerek finales, ju dolët mbretrit e natës, unë nuk mendoj që ledja bën gabim kur do që edhe këtë javë ti të dalë shumë mirë. Juria, e vërtet, ne juria dhe publiku na bëri nga princ dhe princesh, siç kemi qenë shumë javë, ashtu, ne nuk e shohim veten. Por ne u bëm mbret dhe mbretresh, edhe ishte vlerësimi i jashtëzakonshëm, kështu që ishte, mund të them, pika kulmore e rrugëtimit deri më tani. Okej. Okay. Isli, më trego pak, kanë filluar intrigat midis konkurrentëve? Intrigat tani po mbarojnë. A, kanë mbaruar, po jo. Kanë përsëritur një finale. Tani bëhet upgrade intrigave, ëh? Jo, po intrigat bëjnë në fillim, që të kemi këtë rezultate. Tani unë mendoj që ky është vendi dhe momenti për ta treguar neve dhe publikut, sepse Sara tani nuk na dëgjon, për të bërë një lloj kursi Salsanos raport me intrigën pas, gjithmonë. Aha, unë që ta dini ju sapo u shkëmbeva me Salsanon korridoreve të topit. Edhe nuk po them nga cila zyrë doli, sepse mos bëjmë sikur doli nga palestra. Në cila zyrë doli? Po nuk e them dot që doli nga zyra. Shiko ç'bëhet më valla. Ej. Nga cila? Shiko. E kuptova, jam shumë i qartë Isli. Po ti ke një deri Isli dhe ti nga Inati. Dgjoj, mos e them duket që jam i ftuar tek misionin Ndryshe dhe së Salsano. Domethënë, e vetme të duket më bukur besoj. Të duket shumë më bukur tani. Kush di 1+1 bën 2, e kupton që unë si kam ftuar më herët sepse sala im i dashur nuk më paska dashur. E shikon? Ja, e shikon? Isi na thuaj cop. Na e thuaj cop, kush është fituesi dancing? Përveç teje. Kush është fituesi dancing? Fituesi dancing është ai që ka kryer më mirë. Ama ata janë çifte kjo, këtë e thon deni bim 5 vjeç. Jo, duhet të kemi kujdes. Fituesi, do të kemi kujdes. Suspense. Konkurrenti apo konkurrentja fituese? Është zakonisht kush ka kërcyer më mirë dhe kush ka bër ngjitjen më të mirë javë pas jave. Dhe cili sipas teje ka bër ngjitjen më të mirë javë pas jave dhe kërcimet më të mira? Atë unë nuk e di. Pa marrë vend me syrin tënd tani. Unë nuk jam juri. Unë, po më që pyete o Anxhela? Unë kam qenë lavdje Zotit dhe falë Zotit dhe fa një punë e tja e zakonshme. Kemi qenë në ngjitje. Oke, okay. Kjo është e vërtet, kemi parë të gjithë. Tani, se sa jeni ngjitur në pot, kjo është për të përcaktuar pasaj nga juria dhe nga publiku. A ke emocione, Isli, duke qenë që këtë të premte është gjysmë finalja, dy personaje ashtu si dhe Bora me Enon e saktësuan në përfundim të mbrëmjes kaluar, do të eliminohen dhe nuk do të kenë mundësinë që të prekin finalen e madhe të Dancing with the Stars atë finalen që për cilën nuk jeni munduar të gjithë. Duket sikur dy çifte që do eliminohen do ngushëllojnë njëri tjetrin. Edhe kjo është një do i bëjnë mirë njëri tjetrit pra. Asnjëherë nuk janë eliminuar dy. Megjithatë unë mendoj që se cili qift që eliminohet ka nevojë dhe për aftërinë dhe që dhe thot ku eliminohesh do të ashiosh pak vetëm eliminimin se do të pak bëmëndjen sonde. Po, shpresoj që pa diskutim të mos eliminohem në mënyrë të pa diskutueshme. Jo, dhe ne urojmë shumë që mos eliminohesh. Po edhe nëse jam unë, do ngushëlloj dhe qiftin tjetër në mënyrë të pa diskutueshme. Okej, okay. Mirë, Isli, ne
Un kam fakt dhe një pyetje të fundit. Edhe ta liroj. Ta majmë Islin aty për sa të dalë emocioni. Ta mos pa e mbyllja më. Un kam një pyetje për Anxhelën. Do të thënë për Anxhelën nuk është kjo pyetje. Po. Anxhela ti fiton imunitet nga kjo pyetje. Faleminderit o Zot. Një pyetje për Adin. Po. Rikthi në vëmendjen e Adit, risjell në vëmendjen e Adit. Gjithë ato vite që kemi punuar në gjithë institucion, edhe vite miqësi që kemi bashkë, për kë jo voton, se s'mund të hyaj thellë, po cili është çifti që mbështetet nga Adi Pojana? Un patjetër do them Salsano Rabin se jam i rrethuar këtu Isli. Jo, ti nuk je i rrethuar se Salsano lash në institucion. Ai nuk na dëgjon. Dhe kur ta dëgjoj këtë regjistrim do të jetë shumë vonë. Shiko, un gjithmonë do të gjeja një zgjidhje me politesk brenda. Un them që Pojanët. Edhe Pojani, edhe Pojana ditë bëj llogarin mirë, kështu që po të pyes edhe një herë Adi Pojana. Ah, okay, shumë bukur. Më intrigon me megjin. Ja, ja, lëvizi direkt nga Kaligja. Sikletë është. Oh, fytyja sikletshme. Un po zinjir. Filloi zinjirin vini. Po shaka. Jo, jo patjetër. Bukur dancing në Top Channel është që ke qef të mbështesësh jo vetëm një çift. Po emocionet janë shumë llojshme, çiftet janë të ndryshme, dikush kërcen më mirë, dikush kërcen. Mirë, do ta them, do ta jap përgjigje ndryshe? Ma jep vetëm ndryshe dua. Vetëm ardit çuni mos fitoj lere. Sa i keq. Ç'është kjo më radi? Po mi më pse, duhet humi dikush që të fitoj. O Anxhela dha mendimin e tia i, ti qa ke? Kërkoj njës. Jo, unë si një pjesë Dancing with the Stars këtë nga prapaskena. Jo, ti e në ndryshe. Jam bërë shumë e afërt në se cilin nga ju. Dhe nuk duhet të ikas njëri. Unë nuk duhet të mbaroj këtë emision. Jo, ju lutëm, kush më dëgjon? O Isli, me qënë se, gjithmonë të të shtun njës Big Brother VIP në Top Channel. Nëse do të vinde një ofertë, do bëshe pjesë e Big Brother? E ka njërë sytë të përmë ka ardhur një ofertë, sepse nuk është, unë nuk jam më thakë, personaj për Big Brother. Po pse ke këtë frikën e të qenurit në presion, pa telefon, ljarë familjarëve, apo? Anxhela, unë ljarë familjarëve kam një e gjemë, e para, e dyta unë mëse, je aty e totalisht largë, do me thënë, nuk ke mundësin asë ti telefonosh edhe të dish në janë mirë apo jo? E para njerë, u bënë sa vide që kur ja ty brënda ke më shumë komunikime jashtë e sa që ke patur e jashtë, ke mërë vesh më shumë gjyra aty brënda sa kur e jashtë, jo, nuk jam unë figura ime si personaj televiziv nuk ka lidhje me Big Brother-in fare. E po, miku im, Genda Zizi, nuk po le spektakl para në tokë, vlajtëm. Po është miku i Genda Zizi, miku i Isli Islami nuk është e njëjta gjë. E shaka. Po pse më ka ngel një ndoj vet bosh në Big Brother do ta mbushni sot? Jo, por jo. Ka. Jo, mirë, Isli, ne kush kanë Rumenia? Isli do t'rregoj pak se Salsanos. Fakti është dëshira ime e brendshme që Islin kur të mbaroj Dancing with the Stars. Po shum 4 muaj. Të rrim ta shohim sërish more. Po pse jo? Un jam mësuar të shoh tani më shumë orë gjatë ditës sepse kemi provat. Un kam një parim. Gjërat do të jenë me karar. Balanca është një ndër elementet më të rëndësishëm në televizion, në media në përgjithësi. Pak edhe sakt. Po ti e prandaj ka qenë mirë dhe prandaj njerëzit duan nga ti. Ti ardhë dy pjesë mia në shpirt të shpirt. Isli që sa mos të mbaj gjatë. Që ja kemi mbajtur peshën në Salsanon që kemi pasur në studio kur ka filluar Dancing with the Stars dhe dim sa ka qenë sa kile ka qenë. Un dhe partnerja ime prima balerina e teatrit operës dhe baletit Ledja Sulej nuk peshohemi. Ta okay, shumë bukur. Mirë, gjeli fundit që ke dhënë shuka ku ka qenë Islo. Nuk peshohemi se janë detaje. Gjeli detit që ke rrit Islo ku ka qenë? Urdhro? Gjeli detit i fundit që ke rrit dhe ke majtë me shuka? Gjeli detit në anglisht e kam e vetë akoma, kështu që kush e kapi e kapi. Okay, mirë, Isli, shikoj si faleminderit. Isli, shumë mirë, bashk do shihemi sërish nesër. Jo po. Dhe kënga përshëndetje për Islin është kjo, Gjo Isli sepse është me të vërtetë një këngë e përzgjedhur nga për ty. Unë dua të po, cilën këngë keni? E ta di miku im. Ndryshe, Top Albania Radio.